Energjia e fundjavës intensifikohet. Paralajmërimi për të gjitha shenjat. Fundjava nuk është e zakonshme këtë herë. Energjitë intensifikohen, ritmet ndryshojnë dhe shumë prej jush do të ndjejnë valë të forta emocionale, shpirtërore dhe mendore që ju shtyjnë drejt qartësisë. Për disa shenja kjo ditë sjell pushim, për të tjerë lëvizje, për disa mbyllje dhe për të tjerë një fillim të ri. Mesazhet janë të drejtë për drejta, çdo gjë që të shqetëson, çdo bisedë e mbetur pezull, çdo ndjesi që po fsheh, do kërkojë vëmendje. Fundjava është si një pasqyrë që të tregon qartë çfarë duhet ndryshuar dhe ku duhet të fokusohesh. Universi po të ndjek. Dëgjoje. Dashi. Energjia e kësaj fundjave i sjell dashit nevojën për lëvizje, për aktivitet dhe për pastrim emocional. Mund të ndjesh presion të brendshëm për të kthyer fokusin të gjërat që ke lënë pezull prej javësh. Në punë nuk është koha për vendime të mëdha, por për organizim dhe qartësi të prioriteteve. Në dashuri, kërkon sinqeritet dhe nuk toleron më lojra. Një bisedë mund të hap rrugë të reja ose të tregojë qartë që ka gjëra që nuk të vlejnë më. Beqarët marrin sinjale që nuk janë rastësi. Financat kërkojnë qetësi dhe jo shpenzime të kota. Sot universi të fton të bësh një hap përpara, por pa nxitim, thjesht me vetdije të plotë dhe dëgjim të brendshëm. Demi këtë fundjavë ndjen nevojën për qetësi, por energjitë në rritje të universit e shtyn të reflektojnë mbi marrëdhëniet, punën dhe sigurinë e tij. Mund të kuptosh se disa situata nuk janë më harmonike me ty dhe është koha të largohesh nga energjitë që të lodhin. Në punë, dita është ideale për të përfunduar detyrat e mbetura pezull dhe për të vënë rregull në planet e javës që vjen. Në dashuri, kërkon stabilitet emocional dhe është momenti i duhur për të folur hapur për atë që ndjen. Beqarët mund të afrohen me dikë që jep siguri. Financat janë të qëndrueshme, por shmang blerjet impulsive. Sot universi të thotë, zgjidh gjithmonë atë që të bën të ndihesh i sigurt. Binjakët këtë fundjavë marrin një valë energjie që i vën në lëvizje mendjen dhe planet. Mund të kesh një ide të papritur, një takim interesant ose një lajm që kërkon reagim të shpejtë. Në punë, dita është ideale për brainstorming, rinegocime dhe për të parë mundësi të reja. Në dashuri, komunikimi është kyç, por sot duhet të shmangësh fjalët e nxituara, sepse një keqkuptim i vogël mund të bëhet i madh. Beqarët rrezatojnë karizëm dhe tërheqin vëmendje pa shumë përpjekje. Financat lidhen me zgjedhje të mençura, mos prano oferta që t'ingëllojnë shumë të bukura për të qenë të vërteta. Sot universi të fton të mbash vetëm gjërat që të japin qartësi, jo konfuzion. Gaforja. Kjo fundjavë prek thellë emocionet e gafores, duke sjellë reflektime mbi të kaluarën, marrëdhëniet dhe sigurinë emocionale. Mund të kujtohen situata apo njerëz që nuk i ke mbyllur plotësisht, por universi të fton të mos kthehesh pas, por t'i shohësh gjërat me sy të rinj. Në punë, dita është e qetë dhe ideale për të mos e mbingarkuar veten. Në dashuri ke nevojë për afërsi të vërtetë, jo thjesht kontakt. Një bisedë e sinqertë mund të sjellë qartësi. Beqarët mund të tërhiqen nga dikush me energji të butë dhe të thellë. Financat janë të qëndrueshme, por mos harro të ruash një ekuilibër. Sot universi të thotë, mëshiroje veten ashtu siç i mëshiron të tjerët. Luani këtë fundjavë është në qendër të vëmendjes, por këtë herë universi të fton të reflektosh mbi qëllimet dhe zgjedhjet e tua. Mund të marrësh një vlerësim, një kompliment apo një mundësi që të ngre moralin. Në punë, është momenti ideal për të treguar organizim dhe leadership. Në dashuri, kërkon pasion, por sot kërkon edhe sinqeritet. Mund të kuptosh se një situatë që ke anashkaluar kërkon vëmendje. Beqarët rrezatojnë energji të fortë dhe tërheqin sy pa mundim. Financat janë në fazë të stabilizuar, por mos u shpërqendro nga shpenzimet egoiste. Sot universi të thotë, drita jote është më e fortë kur vjen nga brenda dhe jo vetëm nga duartrokitjet. Virgjëresha. Për virgjëreshën, fundjava sjell nevojën për qetësi mendore dhe rregull të brendshëm. Mund të ndjesh lodhje nga ngarkesa e javës dhe sot është dita për të vënë rregull në hapësirë, mendime dhe detyra të prapambetura. Në punë, dita është ideale për organizim dhe planifikim të javës tjetër. Në dashuri, rreziku qëndron te kritika e tepruar. Universi të fton të përdorësh butësi dhe prani, jo analizë të tepërt.
Beqarët janë më të rezervuar, por mund të tërhiqen nga dikush inteligjent dhe i qetë. Financat janë të qëndrueshme, por kushtoj vëmendje detajeve të vogla. Sot universi të thotë, ngadalëso ritmin dhe riktheu tek qetësia jote natyrale. Peshorja. Peshorja këtë fundjavë teston ekuilibrin e saj të brendshëm. Mund të gjendesh mes dy zgjedhjeve ose mes dy detyrimeve që kërkojnë vëmendjen tënde. Në punë, dita është e lehtë, por mos merr detyra që nuk të takojnë. Në dashuri, ke nevojë për qartësi dhe nuk duron me asnjë lloj gjysmë të vërtetë. Një bisedë e ndershme mund të hapë rrugën e duhur. Beqarët tërhiqen nga dikush harmonik dhe i butë, por mos harro të vlerësosh thelbin, jo pamjen. Financat janë në ekuilibër, por mos i shtyj gjërat që mund të rregullohen sot. Sot universi të thotë, paqja vjen kur nuk tradhton veten për të kënaqur të tjerët. Akrepi. Fundjava sjell intensitet të brendshëm për akrepin. Mund të dalin në sipërfaqe ndjenja, dyshime apo vërtetime që i ke nuhatur prej kohësh. Në punë, dita sjell qartësi dhe të jep mundësinë të zbulosh çfarë funksionon dhe çfarë jo. Në dashuri, dëshiron thellësi dhe sinqeritet, gjithçka sipërfaqësore të duket e kollë. Mund të marrësh një sinjal të fortë se ku po shkon një marrëdhënie. Beqarët tërhiqen nga figura magnetike dhe emocionale. Financat kërkojnë vigjilencë, sidomos në shpenzime të fshehta. Sot universi të thotë, transformimi vjen kur e pranon të vërtetën, jo kur e shmang. Shigjetari. Për shigjetarin, kjo fundjavë sjell nevojën për hapësirë, frymëzim dhe qartësi. Mund të kesh ide të reja, dëshirë për liri ose ndryshim, por universi të fton të mos nxitohesh. Në punë, dita është e mirë për të planifikuar projekte të reja ose për të mësuar diçka që të shtyn përpara. Në dashuri, kërkon sinqeritet, por mos përdor drejtpërdrejtësinë për të sulmuar. Beqarët rrezatojnë energji pozitive dhe tërheqin njohje të reja. Financat kërkojnë planifikim të qetë dhe jo vendime impulsive. Sot universi të thotë, kërko atë që të ngre shpirtin, jo atë që të huton. Bricjapi. Bricjapi këtë fundjavë ndalet për të parë progresin e tij. Mund të analizosh objektivat, marrëdhëniet dhe investimet e tua emocionale dhe materiale. Në punë, dita është ideale për riorganizim dhe strategji, jo për hapa të mëdhenj. Në dashuri, kërkon stabilitet, qartësi dhe sinqeritet, çdo gjë që të lodh shpirtërisht nuk të intereson më. Beqarët mund të ndihen të rezervuar, por kjo i mbron nga zgjedhjet impulsive. Financat janë në terren të mirë, por universi të fton të shpenzosh me maturi. Sot universi të thotë, je shumë më afër objektivave të tua se sa mendon. Ujori. Ujori këtë fundjavë kërkon origjinalitet dhe ndryshim. Mund të vijë një ide kreative që ndryshon ritmin e ditës. Në punë, dita është e lehtë, por mos u ndal nga opinionet e të tjerëve. Në dashuri, të duhet hapësirë për të marrë frymë, lidhjet e ngushta pa komunikim të hapur sot të rëndojnë. Beqarët mund të tërhiqen nga dikush i veçantë, me mendim të lirë. Financat kërkojnë rregull dhe planifikim. Sot universi të thotë, mos u frikëso të jesh ndryshe. Peshqit. Peshqit këtë fundjavë janë të mbushur me intuit dhe qartësi emocionale. Mund të marrësh një shenjë përmes ëndrave, fjalëve të dikujt ose një situate të papritur. Në punë, dita është e qetë, por sytë e tu shohin më shumë se të tjerët. Në dashuri, kërkon thellësi dhe nuk toleron më sipërfaqësoren. Beqarët tërhiqen nga energji shpirtërore. Financat kërkojnë tokëzim. Sot universi të thotë, dëgjoje zemrën, ajo nuk të mashtron. Nëse kjo energji të foli, mos e lër të zhduket. Shkruaj në komente. E pranoj paralajmërimin e fundjavës, për të aktivizuar qartësinë dhe mbrojtjen tënde. Mos harro të bësh like, të abonohesh në zërin e universit, dhe ta shpërndash videon që mesazhi të arrijë ata që kanë nevojë.